Düsseldorf do të shkojmë me njëherë në stadiumin Selman Stërmasi, aty ku ndodhet edhe kolegja Luela Meftari për të na përcjell të gjitha atmosferën e krijuar nga tifozët kuqezi. Luela Humbë, megjithatë jam e sigurt që kjo ndeshje është shijuar shumë nga tifozët, apo jo? Më trego pak si është përjetuar në fan zonën në kryeqytet. Jo vetëm kjo ndeshje me Spanjën, po pa diskutim edhe ndeshja me Italinë dhe me Kroacinë, mund të them që deri në minutat e fundit atmosfera ka qenë e jashtëzakonshme, duhet të thënë që kanë nisur me himnin e më pas me fishekzare në mënyrë që të mund të jepnin pak atmosferën tonë nga Tirana, kombëtares, po edhe të gjithë tifozëve që kishin mbushur rrugët, jo vetëm Tiranës dhe Shqipërisë, por edhe ato të Gjermanisë. Mund të them që tifozët pa diskutim kanë qenë fituesit më të mëdhej të këtij Euro 2024, e nëse unë do të bëja një simbolik të qartë, mund të them që fëmijët kanë njohur një kombëtare që unë edhe brezim nuk e kanë njohur kur kanë qenë fëmijë. Kështu që unë besoj që kemi fituar emocione të mëdha për te i humbjes me kampion të botës si që ishte Italia apo Spanja. Më trego pak. Por unë këtu në stadiumin Selman Stërmasi. Jo, vazhdo, s'ka problem. Më thuaj. Unë këtu në stadiumin Selman Stërmasi kam shkëputur nga tifozëria në fakt një fëmijë, sepse dua realisht të tregoj pikërisht atë që kemi parë nga ky. Ishim me kolegen një nga fanzonat në kryeqytet, më eksaktësisht në stadiumin Selman Stërmasi, e cila po na përcillte emocionet e tifozëve kuqezi gjatë ndeshjes Spanjë-Shqipëri. Luela, nëse më dëgjon? Po, të dëgjoj, të dëgjoj. Po, mund dëgjoj me intervistën. Keni pa diskutim një emocion të jashtëzakonshëm. Ku ke përjetuar më shumë emocion? Me Italinë, me Kroacinë, apo sot me Spanjën? Me Italinë. Me Italinë më shumë? Po. Tu i ke ndjekur në stadium, i ke ndjekur të gjitha ndeshjet e Shqipërisë e kombëtarës shqiptare? Me të tjera të po, por me Italinë në shtëpi. A je krenar për kombëtarët? Po. Emocione gjatë gjithë kohës? Shumë. Cili është lojtari jot i preferuar ose një moment i preferuar gjatë këtij rrugëtimi ton të kombëtarës shqiptare në Euro 2024? Lojtari im i preferuar është Hasani, edhe pjesa ime më e preferuar ishte kur edhe pak bën tre gola super Shqipëria, por i pritja i portieri i Spanjës. Ishte thuaj se e pamundur të fitonim me kampionet e botës, po në fakt janë fëmijët ata që kanë ndjerë emocionet më të mëdha gjatë këtij kampionati, edhe unë besoj që kjo është një formë e mirë për të ndjekur dhe mbështetur pa diskutim edhe në brezat e ardhshëm kombëtaren kuqezi, sepse sfidat janë të shumta, na pret botërori, na presin të tjera kampionate edhe sfida kompetitive futbolistike. Luela, të falenderoj shumë për këtë raportim. Mirë, ne do të shkojmë.